Done. Sidder der så? Ikke. Kan tre år til på det pres. Må på kok? Kun her. Kamar mali, tan. Şu. Şu. İlk sedot nasıl? Bu ne mal? Për martesë. Vendos e vetë. Për një muaj, mirë. Kam bledhur ca parata. Do t'i veçati të re shtëpisë. Do jetoj mirë, sepse dhe në fshatin tonë nuk është keq ta. Ka pak njerëz, po janë të mirë, ma. Janë të dashur. Bujarë, si thua. Unë jam në një mendje me ty. Martesën e bëjmë kur të duash ti. Sa e lumtur jam. Do të mbajnë plëm të dorës. Po martesën do të bëjmë kooperativën tonë, eh? Përse? Sepse të ne jetuat më mirë. Ti ke vetëm nënën, kurse unë nuk kam tjetër për vetë gjyshin. Do me thënë unë të vi në shtëpinë tënde. Nuk mund të largohen nga fshati. Nuk largohen? Po si mund të le kooperativën? Pse s'ma thua drejtan, nuk të dua dhe mbaroj. Pse fletë kështu? Ti më ndohë një? Ska shtë më ndohë. Dhe ndërbrenda nuk hyjë. Në qofë se më ndohë për një muaj i vitë marë. Mos o lo. Ashtu?
Ana. A do dishtë me neve të këdojnë. Faleminderit, më fred gjyshe. Mirë, mirë, Tereska. Natën e mirë. Natën e mirë. Mirë. Natën e mirë, djema. Po ti, ku po shkon? Po për tjelë pak tanën. Na, tana. Je lodhur, eh? Si duhet me konferencën? Mirë. Edhe ne mirë duhet. E di, se lishtën e mbollën të gjithë. Po, dhe brigada jote se gjithë një utalua. Tana, atë kujtonë të në bajarëni që këndjelë të tile. Ka qëllë. Bëtë të shikoj, e që këtë faqë. Të me lodhë. Natë në mirë. Natë në mirë. Mirë mbrëma. Uj, unë për shko. Vorri një dhe ca? U bubon, kam lënë dhe vajzë në shtëpi. E po si të duash, po në dilë në jesh. Do të bujtë të. Natë me mirë, se thamë. Natë me mirë, në. Duhet ta çajm dhe këtë shkëmb. E, keni qejf të shkoj në botën tjetër? Ju mori djalli, ju mori. Po fiksoj. Bërgoni se të përfasin minat. Ajde shpejt ose do të përçasin mina, do të vritesh. Vetë mamuri, uri se mika i qene jotës. Do vritesh. Prit! Një, dy, një, të fërën! Shiko, shiko, si ka për kështetat kjo. Shiko, vetën ti. O, Stefan, o! Stefan! Thank you.
dhe gëzimin. Lumë të rritur. Dhe në të harrofsha, mos pafsha ditë të bardhë në jetë. O të zotë të shpis! Ema, i një zgjuar apo jo? Po qëfar kujtove ti se do na gjeje në gjuma? Moj sa pra të e diun që ti e një kokire e madhe gjarën po... Shrike do të pa thanë në ti o lefter. Mirë më gjithë, baba gjish. E po që atë blej, se harojt kolaj buka që kemi ngrasë bashku. Ashtu eshte, ashtu. Më lejep mua, baba. Nuk është pak si pa qëllë sot. Hmm? Pas pa. Në është bërë pak më një madhe ta në ojgjysh, dhe duke si kur e ka arruar fare shtëpin ton. Nuk të harro në lefter, jo. Ju e ndatë shtëpin tuaj me ne, dhe ne u jemi borgjëli për tërë jetë. Bërë është aka gjysh, asë që duen zë në gojë të mira tona. Masil Palton, tanë. Edhe ti do të vishë me neve, baba gjysh. Po, përzitëm vetë. Suar janë vetën dhe s'kam nevoj për pritë. Ti punon për të plëcu normën, por do t'i thëmë brigadirit. Marika! Marika! Oh! Hajde pas të vej pa këtë rësht. Erza! Gjëtan, mba e gojnë se shupet e prontë, gjove! Nuk kam përse, por ti shiko punë oma mirë se... Ajo është puna ime. Shkili, përsëri tiri. Nuk mërvesh kjo një riskën dhe, prashitje nuk e banë regë. Ja, i ka prirë të gjithë panjar. Po se nëmëro si ti punë? Do t'ja nëmëroj, vura Mariken t'i pastroj për sëri. E ke dhënë punën për para tanë? Tani ka halët më të mbëdha panxari. Si do qofti, 650 kujtan për hektar do t'i marim. Beni hazër si duket, e? Tonë se shtëpime mbaj në strarët, po në të vërtetë mbaj një zotë. Hajt me hajrë, me hajrë. Kani një nderit, kani një nderit. Trura me freskë. Të zbaj, sepse, jak putë shkokë. Pashtë që përrëgullojmë të shpinë, nusja na duhet. Edhe në plaka u bjetë.
suna vesti. Bună mar, vajza! Që nga i zjarë atje, me? Ka dal nga i bari këtë shokë kërë. Si nga i verdi, nga i që ishtë i telë. Po, po, të skut, në dy vende ka dal. Po, të ndjerë binana i. A i se o li e zëndët. Mirë këni bënd, kje këni në kënë dojë. Po, po, nga doli dhe pleshtë se. Për pleshtë s'ka gjallë, zjerim binanë pleshtë. Kam i marë masa me ko. Tërë gosa të ri, të marë një lashtë të depë. Mëj, Dana! Si thua, do të mbajmë zotimin? Do të mbajmë! Mëj, nga ty s'kam frikë se ti këtë duart e harta, pra me të kemi vënd për gjekse në skuadrë. Po, brigata që thotë. Edhe brigata do të mbajmë. Hajde ju lumtë. Dhe shiko mos harroni se nesër është festa e krijimit të batalionit. Ja të vinë të gjithë. Edhe gjyshi. A gjyshi zvjen se është plaftë. E shiko mirë, mirë. Thuaj në vjesht mollë t'i ka gati thuaj. Mirë, mirë. Sot bisa të va me fermën. Mirë. Hajde. Hoj so. Hoj. Kush ishte ai? Një fshatari imi. Po ti jepte peshqesha. Ku të vete me ndje dhe ty? Ti e di, Stefan, përveç të jetë nuk kam njëri tjetër. Atere është prejtë. Përse nuk vjen? Unë ta kam thënë. Êshtë punë që zbehet. E pse? Sepse nuk duha të bëhem gazi botës. Shpirë të jemi. Letë flasë bota, sa të do. Ata do të lodhen e do të pushojnë. Tane! Ku më shduke kështu? Na, ta bleva shamin. Ko t'i hargjuar? Sa para bën një shamin, punë mave. Na merë, merë. Ashtë. Digjore, mik. Lere vajzën rehat, po ti kush jemi. Unë s'kam punë me ty. Por kam punë me tanën. Që bënë kështu, i malë? Tana prej kosh është e imja. Që janë këto fjallë? Si, se është kështu? Zëmërën e kam të rem, a digjo. Tak, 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 vë! Tana, a i tek me? Miriam. Ka ndodhur gjendje të shkurtër? Igor, sigur s'po rrinë rehat ata mej. Hajl në sy në kanë ata o gjysh, veç e s'kanë se ç'bëjnë. Nuk jemi vetëm.
Hajde gëzuar. Gëzuar, mirë se mërbët. Ata nëzirë në gazetë ta në ngjysh. Jo, mërë. Këtu, këtu. Bukur, bukur paskanat. Po këtjetër, kush është? Lefteri! Ma, reta më majqenka. Tu bë për tu martuar ta në gjysh. Ta kam gjetur një dhëndër të mirë për ta në. Lefterdosi. Kisha ca punë në fabrikë. Ama vend të bukur ke zgjedhur për pikpikë. I shikon këto fusha, Stefan. Janë tona. Çfarë do bësh atje sipër gorëve? Mërë, nga të kemi ty? Mua më pëtë? Po, po, ty? Nga malësia. Gëzuar, gjysh! Gëzuar, Unikot, gëzuar. Ta pim për tanër. Që premtoj se do marrë 700 kuintal për hektar. E dhe për martesën e saj, Oligor. Të mbush mëndja, ha? E, mbu mbushtë. Haj, trashgohen. Falem. Dasmë në vjeshtë, a? Në shpresë të zotit poli. A, ma, do të atë tundim në dasmë? Do të tundim. Hajde, brëmë gjysh. Hajde, duar. Po kërcen të anë gjysh. Hajde, kërceje të kënoj, vje, të reshtë. Thank you.
Natëmir! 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 Po ti me tërë, ku shkon? Hajde! Ajde, këtu të hitë leo në rikosë, ajde të hitë, ajde të mori, ajde të mori, kështë që të tike të apitë, ajde të apitë. A ke shkrepse, gjysh? Shkrepse? Po shë jo. Ullo, a ma të qenë? A, gjënaf që si e nga të rova të mëzirë një ca fidan, se ban fidan të mira jo të rova. E ure, do nesë apo jo? O, për qenin, një jam i përë. Stefan. Shpira. Kje e kështu sërë? Lëri këto tanë. Mi aftu tale me mua. Shpirti. Mos tjerë ka shumë. Ah, të mos të rasën. Kështu thua ti? Kurse gjyshi popin dhe dolin për fejesën të ende. Qështu ka fejesë? Mos besi kur nuk e dita. Ikë, Stefan. Ikë se do në shumë gjyshi. Kune madhe, letë në shumë. Stefan. Oti. Zdo këtu. Besën tënde duaj gjyshin. Si, për këto punë vjen fshat ti, dalë është po të tregoj unë ty. Da dalë gjysh. Unë s'jam hajdukë. Asë frika cakë. E dua tanë. Shumë. Dhe prandaj, po ta ljubë përgruar. Dhe jo më do mua gjysh. Folë tanë. Gjysh. Pushoh! Më falë, Gjush. Më falë në bërën e më falë. Por unë e dua. Do të martohim. A i do të vitë këtu, do të jetojmë së bashku. Do të martohesh me atë që të kam gjetur unë. Me lefterin. Unë atë nuk e dua. Do të mërë. Jo, Gjush. Shtira njërë! Ta të regoj rrugës! Hip! E po, për kur e latë? Nesër kemi fejesët. Ja! Të të rashgojnë dhe te! Bërë, si bërë, e përpshime të! Yeah.
Kështu më i qupës, kështu... Duje, Stefani, sepse është djali mirë. Mundët përpiqen, t'ja mush me në ngjyshin. Por puna është të këti. Rezistosh, dashurin tënde. Në kuptonë se neve nuk e të tërojmë ngjyshin për qeshtet e këtila. Apo jo? Po, po. Po ti? Të shpetoj, e? Me iku. Hajt, miru pafshim, uvan bar, uvan bar. Hajt, adhë. Stefan! Stefan! Do të më të koshën dasëm? Të palem derit, se shë nevoja. Nesër shkojnë fabrikë. Lark. Shumë lark. Si ti nxegoja këto fjallë? Unë për ty po heqe vërë. Dhe ti së mbesove njërë. Për ty u bëra turpi botës. Për ty po si dhe më poshtë e lartë. Për ty. Vetëm për ty. Kur se ti së mbesove njërë. E unë e shkreta. E di lehteri vabre, di po përti me ju përtaj. Edhe ne do pimi me gjithë kjefa të në kjefa të ashtrojnë. Me gjithë kjefa të ashtrojnë. Si duat i zatirë? Tana me Stefani po vinë. Po si, po të të ashtrojnë që të kene të. Po shkoj të këgjyshi. Shko, shko. Baba gjysh. Mos mu afro moj, po gjyshën! Sham, baba gjysh. Rih më po dhe duash. Por as njeri nuk më detyron të amarrat e që nuk e dua. As ju, baba gjysh. Ne
mirë mbrëma, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Hajde, hajde, i mbush ti, se një mbush më tonë. A u bët gati? Kur do shkoni? Ta shqe po në vjeshtë? Ku moj? Dhe si kur zdi. Zdi që? Ati në pushë, ati ku ka gjetur nuk të i të birë. Që janë këto fjallë që hapen? Shkoni, shkoni. Ati e në pushë është më mirë, ka bollëk. Hajde. Që të duhet ty bollëku në shpitë huaj? E ku i pyesinë në zezë atë rinjë të sotë? Pasusht. Hajdini me hajdini të shkojnë pa e u. Që i qanë? E si mos qaj o bjesh? Ti më të tove zemë. Po ti mos u të shperoj. Unë s'kam vrar njëri. Të vrave mua. Që kletë kështu, në? U bëra vati i botës. Edhe na janë të okurisin kur i bahë. Më mirë të mbinë malet një kokë. Se ta të digjoja të pjekë. Po ti mos i digjojtë. Ishte, keqë. Mos më të prëmësit e botës. Në të bjeni najës. Që të fine kemi. Që ne duhet një fusha. Që të në qaj konu pi. Po ti shikoj njerë tanën. Shikoj dhe pshatë. Hesh me elektrik. Po që më duhen mua këto. Unë e kam shtëpindime. Po për ty. Që më të rënhatë. Në. Ti bëjë si të duash. Unë që këtej, nuk i ki. Hëgjush, si e kam vesë? Ty të kanë lënë veshët fare, Morizi. Po më duke se të kanë lënë veshët. Qua, kështu ma i njerë, se së të gjoj. E, shqyqyr zotit më barë. E ti, si shko? Mirë jam unë mirë, po tana, kur do të me ilësoja të nipi? Cili, e të mojë? A të ore, shpa ta nikun? Hëngërt e mërë, gjë të hëngërt, si të jenë tërë që vetë kështu mërë? Në, mërë zdi, të rodhë, të rodhë, fare të rodhë, asë pjallë nuk e mbajte, pale? Argo, mëj e malkuar, mëj të vëraftë, prishtë të vëraftë, mëj shëjtan këtë jallë. Zirë të mërajsh mua? Në, mua nuk në karar do t'im shuq? Ishe kote të mbesërë, të avarë kopilin më qasë. Ba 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 ba
Mirë gjysh. E njohun se kemi punuar bashkë. Është i djalë punëtor, i zoti. Është i djalë shumë i ndershëm. Dëgjoj.
dashuria vetë dhe nuk më bie mua të të mësoj. Por që të zesh kojnë gjelkave, martojnë më mirë. Mbaheni! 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 Të bajt ka mirë këkale, Gjanjat. Kale është e mirë, po unë se di unë që të koma. Që një letër, dhe hajtë se të kërkojnë me lëmi vogë. Mirë, mirë. Kështu jysh, martoj e tanën se do të bëjmë një dasme për kokën e dasmës, që të mbajt mëndë në tërfësat. O, Skënder, hajtë më ndimoj në qipë. Ditë në mirë, jysh. Ditë në mirë. I dhe kemë. A. Mbajt. Hajde djemë, hop, pa se mbaro, hajde! Hajde burë! Shpec, shpec të nga suri shiu, hop! Hajde, hajde i lumë të lavë, hajde! Në këto për shokë të kryetar! Nana, nana, prita të prit! Mora vesh kështu, si? Më dole nga fjalla, a? Nuk të kam vëndo një fjallë. Po lef deri. Unë dua Stefanin shoku kryetarë. Të bënë zëmra cikësh nga kooperativa. Së titi, do të vija i këtu. E mora vesh. O ku do të hajaj? Ku do punoj? Tu me ne, një kooperativ. I ke bërë sa për të panëgjin, moj vajzë. Kooperativa nuk është ngritur për të tërë. Për martesën fundi pëjtë si të duaq. Por këtë vijë një huaj këtu për këtë vendos tjetër njeri. Të thash unë, s'fjallose do të me të orë, jo, ka kokë më vete ajo. Le ta ketë? A ma dhe ti për burë që je, s'ke i zotë i do përsh për vete, u. Si venë në punë për lëmin tjetër? Një shë gëtarë, më rama në rëfën. A, shumë mirë, qiko, nesër du mbulloni forte për të mjëllë hambulloret. Që nesër shë gëtarë? Që nesër po si, duhet me nduar për dimrin këta një verë, hajtë një njërë. O, kryetarë! Që tani edhe shpijem gruri në tepa? Ngarkua, ta? Ja. Ja, ju lumë. O, shumë mirë. Këtani, drejta në grumbullim, hajtë të bura. Të tha shumë në, se lë kryetari punë në sëshë për nesër, jo. Hajtë të bura, në bërë. Hajtë. Dhe sa moj papi cite, dhe sa e papi cite, dhe sa moj të na të sjevë shë. Kuj të asha në këmore t'ja? E imi, mare imi. Dhe sa të duha... Ama, pra dhe ija paske dërë visët na. Dërë ija shalë në shpejt. E pse? Po do vete dërë në të rogë. Pse për këtë puni kemi ne kuj dhe kooperativësë? Hajtë, hajtë, ma jetë. Kam pol me kryetarin. Nuk kam urën gjysho. Ores nuk i një i more vashto, jo. Ma vjen ke gjysh, pa pa urën e nuk i ndjerim kujt për jashtë. Qësht kjo pun me ju gjanem? Por jam i smur, i arash dhe vidiqa. E shdo besh pastaj. Jo vdes ti gjysho, se t'ka arruar për një aty. Pa di qke, shko ati ke kryetari, merin qëso pletër, nari ma bjerë mua këto. Olikor, a do t'ma jape shkallin apo jo? Prit, thot, ullu. Shkam kohë se po fillon qiu. Pasua nuk digjon. Zyre kështu.
Ato, e pe kalim të gjepja. Rit pasi. Ullu. Ullu, ullu. Si u bë kjo punë kështu gjysh? Ti mdole nga fjala? Kam dashur të bisedoj dhe më parë me ty, po s'kam pas kohë. Ajo nuk sillet mirë gjysh. Kërkon të sjellë njëri të huaj këtu në kooperativë. Huaj të e kujtorë nga ty mendim, sot a prejashtoj fare nga kooperativa. Pse? Pse? U bëllafi botës. Me e dini për vajzën ndershme, por se ajo... Mirë bërë që i roja të ditë është... Ata nuk i raha unë jo, por ti, ti do rahur një herë pas, që ta mos mëmë për tërë jetën. Gjysh! Gjysh! Në në kalin gjysh! Nuk më duhet kë kal, jo! Nuk më duhet! Se na hyri gjithë ujtë në stallë. Tashti? Tashti, të gjithë njerëzit janë gurruar dhe po hapin vijat e ujtë. Lere tirin si ka punë mua. Çfarë pune? Kjo s'duhet ty, more. Jam apo si amantar i kryesisë? Todi, pritë që po vinë ne. Dilë këtu, dilë këtu. Shka që jo, mirë shtu një këtë. Prit, prit, mos ullë. Tjapim po si. Letë hajë popullin mollë. Molla është shtmet. Që mundove kështu më i nusë. Nuse! Urdhërë, baba. Merri pak ata robe dhe thaj. Mirë, baba. E po gëzuar e mirë se në erë. Mirë se gjithë, Allaza. Fatime, i thuj Likos të merret vesh me drejtorin e fermes për t'i dhanë ti shokut ca filane. Mirë, baba. Gjova mirë emrin e saj, a për më bën vesh. Po, more, po, mirë e këtë gjuar. Në Slimane e kam. Si kështu? E po, kanë nërëshuar kohra tani. I pëlqeu njalit dhe e mori. Njëri ju veshtjet i mirë pa feja nuk e prish. Ke hak. Gzuar. Beth mirë. Ja dhe lutjen e shkrojtë. Kam frikë se nuk do të më pranojnë. Mos ki frikë. Do të rregullohet. Punë e tokës. Erdi. Gjysh. Bërë më rakë, ti e... Po si jo, po ti unë dhe tërë ditëm.
mirë mbrama t'ysh. Erda. Ashtu. A e di të rovën ku është? E di. Pipi ati kalit, lëshpirja Lazar Kushit. Mirë gjysh. Hajde, shpret. Nisu. Ta shti po kur? E si do vej kjo punë kështu? Cila punë, baba gjysh? Poja, do t'a marrë isha, s'do t'a marrë isha. Po si jo? Do vi këtu, do jetojnë bashkë, baba gjysh. Po mos është në një resil dhe t'ma në qatë, moj vajse. Êshtë në një familje shumë e mirë. Moj po familjen janë jo funë të ashti. Me gjyshin e ti kam luftuar kundër Jonanit, po ky. Ky si kur s'më duke. I mirë është, baba gjysh, i mirë. Po shiko hapsy, se për ju gratë gjithë burrat të mirë janë. Hëtë, shko më firë Skenderin, se duhet të apysë, ku duhet t'i mjadhim të fitanë? Mirë. Shiko. Na, diza njërë. Nuk dua. Si? E lak. Ta në pleqëri? Se shijaj dot. Po ti pse u lovë, tu qdo gjasht në regullë. Të lomë të gjysh. Sa bukur do të jetë, ha? Ja ku cola një kamion plot me fidan. Do në një ndirë. Mi regulloj të gjitha Skenderin. Në si të duash? Hajde një përmi, hajde! Thank you.
Kysh për gjejkë si flektorit, adi a mirë. O, mirë të harë. Si ke lopët një për. Rërë dhe, adi a mirë, si për ke punë. Mirë, mirë. Mirë, mirë. Si ke shifë një stallë dhe kemi të vjetë. Si vjetë do të ndërtoj këtë re. Po lopët me i kemi të mirë. I kemi të rrasë. Bo, sa qumë është nërri me sëta ishtë? 1356 litra në vitë. Bolë, besa? Jo, në sinë, në spartë të kënajtë. Ka mundë të marim shumë në të tërë? Me ushqime si jeni, a keni shumë të bo? Bo, atë kemi ishtë me ushqime, jemi shumë keqë. Mirë pati për parën komitetë të partisë në halanë një prejtë të mirë dhe kështë si jetë i muar madhët në kohë. Kemi grumulluar kajtë, partitatë, jonqë, petë misti, petë panjari, do të mirë nga mullarë, do të kemi shumë një gjashë në shatë tonë, pare kashë të tasë në gjohë kartë. Në 1960 mendojmë të kemi 15 të lokë për gjohë këtarë. Qita një kemi litru kontratë të nërtarë dhe kooperativës, në ashesën me shkjera dhe 23 mratë. Rast në lokë do të përmirësojmë me... me ndërëtimin artificial. Që si vjetë keni marë angazhim të marim 2000 litra qumësh për lokë. Po ta një maruam shumë të nga stala. Ta një vemi në përpara e shojmë qërde, pas taj hambarë. E po të tonë të tësim të në përpër të parë, se si një prashitin panjarë. Ljau të mija bu. Po të të zhjeni qumë gjithë të parë të ndërgoni. O, po, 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 Mirë më njësi. Dhe i bronë të ardhe kryesi se sonde kemi mbledhje. Mirë, mirë, për punë e tanë si do të bëjmë. A ju këto ditë do sili holovarin. Shtu? Po, e hapi vetë fjallën. Na i holi o ligor. Na ruat ne kemi kryesi. Në mbledhje do të përfundojmë edhe këtë. Mirë, po s'këndeni për krajt gjithë njëte, kurse gjithë tjertë i kemi ne me vete. Tërë fshatë ishme ne lefter. Ka sa të rinjë i vinë pas kjefit, ka. Mos u bë merak. O kryetar, hajde se po të presim. Po po, erdha. Ajo mollë është për ty. Edhe për tiri duhet marrë në një masë. Ta përjashtojmë qenin. E ka leca i nata ta, Origo. Ja tana gjithë një që të kesh për të. Ka një nata është i poshtë. Për që që dhe tanës, do të përfundojmë sot. Shokë jam punëtor dhe për punës më haqë qeni stapin. Betojmë se do të punoj me të gjitha forcat, për të bërë kooperativën tonë sa më të pasur, ashtu si që në mëson partijë. Betojmë se do të ruaj nga armikë si sytë e balit, dhe do të bëqmos për të bërë jetën tonë sa më të lumtur e më të pasur. Menderime, Stefan Gjoka. Kjo është lutja shoka. Për lutje vendos asambleja, po... Pa në thuaj se kuligor. Pse e ke vënuar ka shumë? Po si kam dhënë rëndësi kësaj se ishte lutja një njeriu që nuk banon në fshatin tonë. Pastaj dëgjyshi, kështu u harrua. Shokët e tjerë dinë të gjithë. Po me ty nuk e di se pse s'pata mundësi ta bisedoj. Mirë, mirë. Mendimi im është ky. Ne nuk kemi nevojë për krah pune, po për tokë. Kurse ju e dini se ai nuk ka tokë. Ty le themi troç, nuk pranohet e mbaroj. Një gjë nuk kuptoj shok. Tana do të martohet me Stefanin dhe do të jetojnë këtu së bashku në fshatin tonë. Njeri është antar kooperativa. Tjetri nuk është. Si t'ja dhe me emrin kësaj? Sja ka faj njeri tanës o Skënder. Vete bëri, vet le t'apsoj. Dhe këte e bëni për të mirën e kooperativës? S'do me nda jo. Mua tanës më ka vrar njeri që ta kemi natë. Gjënje lefter! Vesh të tur për të! E ke i natë tanën sepse e ke kërkuar për grua dhe jo s'ka dash. Nuk të kanë zjedur në kryesi që t'bashi natë. Por që të drejtos? Jo, s'është e vërtet! Unë s'jam nga ta që kujton ti. Mirë, mirë, mos më zërë. Forme nga dalë se këtu imi pak dhe të gjojmë. Po hëmë, dhe flisit dhe ju të tjerët. Ej, lipe, lipe! Jemi lodhur, mëre vla, shumë pas gjatë me ne që kërët në këtu. Aj, për të mërë. Në andizë e këte se është i hazerë që. Këj është kërët në zjerë gjumë. Unë nuk vendas do të mërë. Kjo është punë ngatruar. Nuk është ngatruar hiç. Pse më dhe po, pse më dhe jo. A pështë në? Jo vetëm ai që nuk duhet pranuar, por dhe tana duhet përjashtuar. Si ore kërkon të përjashtos? Të përjashtojmë, po si.
Pajali si kur gjitha vajzat tonat nas jelle vendurët këtu. Na e barferon kooperativën një njeri, Shokulligor. Po, kështu thua ti. Po, kur ndajen ditë të punës dhe njerëzit marin pak, ko pa që t'ja unë atëhere. Pa... Unë si jam dakortit për ashtu e tana. Ajo është punëtore shumë e madhe. Apo jo, më shok. Po, ato duhet me njeri tjetrin mor lefter. Dhe ta lërë, mëj. Letë martohet në fshatë, po dëshet që ndrojnë kooperativë. Unë gullë kemë se nuk kemi të drejtë të marim vendim me një qështi që përket asamblesë. Mirë, mirë. Kush është dakord me mua? Vetëm për mos pranimin e Stefanit. Edhe unë. Unë pështinoj? Unë jam kundra. Gjamaliki 1, Lefteri 2 dhe unë 3. Tipja po apsenoj, 2 jam kundra. Vendimi u muar shkë. Stefani nuk pranoj. Ky është vendimi padrejt. Oh, po vendimi u muar një herë të shti. Natën e mirë, bëfshi. Hajde, Gjamaliki, se kemi unë bashkë. Natën e mirë. Natën e mirë, vla, natën e mirë. Natën e mirë. Po nuk po veprom drejt. Ashtu të duket ty. Jo. Por kësaj radhe ti e ke skelur dhe je bërë më keq se ata fanatik të kësi. Kështu na mëson partia të cilën me njerëz. Ne së bashku kemi luftuar, së bashku po luftojmë vetë. Pse të zemrohemi kur kritikojmë njëri tjetrin? Apo je prekur në sedrën e kryetarit? Shumë keq. Ne s'kemi interesat kundërt. Natën e mirë. Mos ja dorëzo vendimin tanë. Do t'a shqyrtojmë në mbledhje në organizatës dhe në asamble. Natën e mirë. Natën e mirë. Lopa që më busko bjellën me qumës dhe pastaj dertë me skelëm, e? Marika, qëndro apin peshoria dhe kur peshojt një hektar të vishë më lemros. E po gëzuar, thengë shumë sheqera o panxaj. Panxari fundi t'i hektarët. 74. Si te, si te? Sta? Ja, shikohën e 74. A i ka i peshuar mirë. Mos t'ki mera, kjel, mos t'ki mera. 74. E sa? E sa? Po plisnit? 735. 735! Ura! Panxhin, vendosim ne dhe jo kryesia. Do e mos, kisi bëhe ndryshe, do t'ja ham dasën atë jovovarit. Do e mbajtë në gjithë, vendosim
zili o kryesia. Që ta shikojmë edhe këtë. Ligori ka fajt. Por më të mëdhatë i ka ju lefteri. Ashtë një haju që... Në të lemirë. Voi apunua. Hai del tanto. Ta fasë që në shtëpi. Nuk duhet të sillesh kështu me tanën. Si stan dhe keq? Prindrit ju vranë në luft, një gjysh që kishin tiq, kurse ti... Oligor, si u bë kjo punë kështu? S'keq e bë, asambleja e pranoj Stefani. Do me thënë atë kryesi se patëm gabim. Hajde që bërë. Dhe shtroju punës se ke filluar të dalësh nga binarët. Që punë ka ti të rish me tiri dembeli? Përse të rish të pish me të, apo do të bëjë si aji? Betanës kërkoj falë. E lere dhe hatë. Mere a fare. Se s'kujto veti, po të përkdhejlë akoma? Kështu duhet ti kështë e folur që në fillim. Aju që bërë qyrë për i grua dhe se ka veshur njeri. Po unë e pranova të ti. Dhe aje ti që djeve të dhjeve. Nata de mia! Moski frik, ste bëjë? Mlerë, lefter. Po prit, prit. Më turprove në sytë e botës të anë, por unë të duhe. Të duhe shumë. Atë kujtohet kur ishim një shtëpi? Sa të gëzuar ishim a eri? Unë të merja në duar e të qeshnje. Qeshnje, tërë ditën qeshnje. Ti më dojnë a ere ta. Unë isha pa prindër, pa vëlezër. Ti u përdesave për mund si asë kushtë. Dhe unë të deshe shumë. Si shokë dhe të mërë. Si shokë dhe të mërë. Mendojnë të mërë. Mendojnë sa nuk është vonë. Nuk kam përse të mendojnë. Tani që dhe gjë pa marfën. Tani! I dorë për ti. Në këtë më nëhem. Unë nuk të duha. Ta... Una marë shumë! Stalë në kemi planifikuar për 150 lokë. Këtu në mes do t'jetë koridori. Në të dy anë pasaj do t'jenë në vëndet e lokëve. Shdo kësin do t'jetë më vete, do t'ketë edhe vijë në ujët e saj. Kemi marrë masa edhe për elektrifikimin. Se më vonë duham të vendosim mjelin me korrent. A do të mbaroni brenda TV? Po, shoh ku ligon. Do ta mbarojmë më shpejt. Tani që mbaruam dhe punët në fush, një pjesë antarëve do të punojnë këtu. Tani ligori, tani ligori. Ua, vazhdini për çikit bajt, po si do të bëjmë? Punoni. Po kur mbaroni shtëpinë? Nesër. Oh, s'ma bën mendja nesër. Pas nesër. Hajt, mirë, mirë. Punoni, punoni, po mos u puni pjesë kështu. Ah, për para dy muajsh, aksidentalisht u doj shtëpia e tyre. Po mendim në antarëve dhe të kooperativës, po ngrejmë një shtëpi të re. Gjatë sa kohë kam jetuar familisht në Shokuligor. E duan shumë. Ke punuar shumë mirë Shokuligor. Me qeshin e tanës se ke shkelur pak. Skënderin po amarru në vete. Qeshin e planit bisedorin e me të shokë. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Rëmbeje sa nuk është vonë. Nga të gjështë. Gjalla t'jenë sonë. I dhejte. E mërthejnë të dhera. Në shpi e në shpi. Të mbeti ty. Bunda la që jetë. Ndryshe duhet dhe.
Ευχαριστώ. Αρεστόμενη. Μπράβο, Στεφάνη. Shumë, Gjagjo, na e qelë pak portën, kemi një shok të plagosër, është duke vdekur. E ma do t'hapësha, po jo? A mërë vlasi, shumë pa t'lutë me në qkretë këtu dhe... Maj për qilë dhe se m'kohë që e njërë burra, pa hikë në shpia t'uja. Po t'lutë mi shumë, mërë Gjagjo. Eee, shumë fjallë, pas kjo burra, se stike kurmej. Ma po që farë të manit? Ma po nga e ka në shilë këtë djau, se marrë dhe shiqë. Erz burër. O, kretar. Jama, ja, ja, po. Ligor. Lere, lere. O, Stefan!
E pi kabulo, Stefan! Sa t'il padera, Stefan, jo! Shrovo, Stefan, shrovo, se ne pot presma t'u! Ha ha ha!